Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse vuani nga aritmia, ja 10 kura të plota naturale që stabilizojnë rrahjet e zemrës. Aritmia është një çrregullim i ritmit të rrahjeve të zemrës. Gjatë aritmis, zemra mund të rrahë shumë shpejt, shumë nga dalë, ose me ritme të çrregullta. Aritmia nga vetemri është një ritëm i çrregullt i zemrës. Ka shumë shkaqe, por më kryesore që do të përmendim është sëmundja e lindur apo e fituar e zemrës. Gjithashtu, shkaqet e tjera të rëndësishme që lidhen me aritmin janë hipertiroza, përdorimi i tepërt i alkoolit dhe i duanit, përdorimi i ilaçeve farmaceutike me efekte anësore, si dhe stresi emocional. Për më tepër, gratë shtatzanë dhe ata që vuajnë nga sulmet e panikut janë më të prirur të kenë këtë problem. Aritmia, në fakt, është një simptomë në vetvete. Megjithatë, atë mund ta shoqërojnë me simptoma të tjera, të tilla si frymëmarrja dhe ndjesia e ngushtimit në fytyrë. Në disa raste, aritmia e zemrës mund të jetë simptomë një gjendje më të rënduar e zemrës, sidomos kur shoqërohet me simptoma të tilla si marramendje, vilani, shikimi i paqartë, dhimbje në gjoks, djersitje, përzierje dhe të vjella. Në këtë video do ju paraqesim 10 trajtime natyrale që mund të realizohen në kusht të shtëpie për të larguar aritmin njëherë për gjithmonë. Njihuni me këto 10 kura natyrale. 1. Kollitja. Kollitja e fuqishme në disa minuta mund të ndihmojë në zbutjen e modelit të aritmisë. Ajo shkakton presion të lartë në krahërorin tuaj, e cila e kthen zemrën tuaj në një ritëm normal. Kjo nuk është një masë parandaluese, nuk është që të kollitemi për të parandaluar aritmin. Do ta përdorim këtë metodë vetëm pasi të kemi shfaqur aritmia e zemrës. 2. Frymëmarrja e thellë. Një frymëmarrje e thellë është një nga mënyrat më të mira për të luftuar aritmin e zemrës. Ndihmon në lehtësimin e ankthit, si dhe në një krizë paniku, dhe nga ana tjetër, ndihmon në normalizimin e ritmit të zemrës. Frymëmarrja e thellë ndihmon në relaksimin e trupit nga ritmi që furnizon trupin me oksigjen. Uluni në një vend të rehatshëm në pozicionin këmbëkryq. Merrni frymën ngadalë dhe shumë thellë përmes hundës, duke lejuar barkun tuaj të zgjerohet në çdo frymëmarrje. Nxjerrni frymën ngadalë përmes gojës. Përsëriteni atë për disa minuta derisa ritmi i zemrës tuaj të ngadalësohet. Gjithashtu, mund të bëni rregullisht yoga dhe meditime për të parandaluar aritmin e zemrës. 3. Uji i ftohtë. Mungesa e lëngjeve mund të bëjë zemrën që të priret ndaj rrahjeve të parregullta. Ndaj, ja sugjerojmë që të pini një gotë me ujë të ftohtë për të ndihmuar në rivendosjen e rrahjeve normale të zemrës suaj. Gjithashtu, do të ndihmojnë në uljen e stresit, ankthit dhe marramendjes. Shpërlarja e fytyrës suaj me ujë të ftohtë gjithashtu mund të funksionojë mirë për aritmin dhe për çastet e panikut. Ju gjithashtu mund të bëni një dush të ftohtë. Uji i ftohtë ndihmon në gjendjen e sistemit tuaj nervor, i cili ndihmon që zemra juaj të kthehet në normalitet. 4. Melasë e zezë. Fjala melasë rrjedh nga melako në portugalisht, e cila ishte nga ana tjetër një mbajtje e melë, që në latinisht do të thotë mjaltë. Pro melasa nuk është vetëm në fakt mjalti, por është një shurup i trashë që vjen në format të ndryshme. Melasa që vjen nga panxhari i sheqerit ka një shije të fortë dhe shpesh nuk konsiderohet të pëlqyeshme për konsumatorët njerëzor. Por në vlera ushqyese dhe kuruese është tepër e fortë. Melasa e zezë gjeni në supermarkete, dyqane bimore, dyqane të erëzave. Është një zgjidhje e thjeshtë për të kontrolluar aritmin. Melasa përmban një numër të materialeve esenciale si kalciumi, magnezi, mangan, kalium, bakër, ekër, fosfor, krom, kobalt dhe natrium. Është një burim i mirë i energjisë, i karbohidrateve dhe përmban shumë sheqerna. Përveç kësaj, ajo ofron vitamina të ndryshme të tilla si niacin, vitamina B3, vitamina B6 dhe riboflavin. Pikërisht për shkak të tyre përbërësve, melasa ndihmon në parandalimin e këtyre mungesave ushqimore në trup dhe që mund të shkaktojnë rrahje të shpeshta të zemrës.
Kjo është veçanërisht e mirë për trajtimin e anemisë, një nga shkaqet kryesore të aritmisë në zemër. Përzjeni një lugë gjethe melase të zezë në një gotë me ujë dhe më pas pijeni. Një tjetër alternativë është të përzjerja e dy lugëve çaj prej melasës së zezë dhe uthullës së mollës në një gotë me ujë. Ndiqni njërën nga këto mënyra sa herë që keni nevojë për të stabilizuar ritmin e zemrës. 5. Shtoni sasinë e magnezit. Mungesa magnezit në trup mund të shkaktojë aritmi të zemrës. Ky mineral siguron funksionimin normal të zemrës dhe sistemi nervor, si dhe qarkullimin më të mirë të gjakut në trup. Hani ushqime të pasur me magnezi si spinaqi, lakër jeshile, dhe perime të tjera jeshile, arra si bajame, farat si farat e susamit dhe farat e kungujve, qullë tërshëre, gjalp kikiriku, peshk, avokado, banane, çokoladat të zeza, dhe kosme për qindje të ullët të yndyrës. Ju gjithashtu mund të merë një shtojca të magnezit 350 mg në dit, kjo vetëm e ndihmën e mjekut. Me gjitha të, bisedoni me mjekun tuaj për të siguruar që ju po merë një dozën e saktë të gjëndje suaj. 6. Kanela. Një ilaç tjetër efektiv në shtëpi për aritmin e zemrës tuaj është kanela. Ajo përmban lëndë minerale dhe lëndë ushqyese të shumta, duke përfshirë manganin dhe kaliumin që janë të mira për zemrën. Kjo ndihmon në përmirësimin e qarkullimit të gjakut në zemër, parandalon grumëdhimin e tepër të lipoproteinave me dendësi të ullët, i cili është kolesteroli i keq, dhe redukton presionin e lartë të gjakut. Përzjeni një lugë çaj, plur kanele në një gotë me ujë të ngrohtë dhe pijeni atë. Mund ta bëni këtë 2 herë në ditë, para ushqimit mundësisht. Përndryshe, përzjeni së bashku një lugë çaj kanele dhe një lugë çaj mjalt. Merrni njërën nga këto përzierje një herë në ditë për disa ditë rallazi, derisa të ndjeni përmirësime. 7. Saneza. Saneza apo bima e gentianës, siç quhet ndryshe, për aritmin e zemrës për shkak të krizave të panikut apo ankthit, saneza është një ilaç i mirë, sipas botanistëve. Efekti relaksues e sanezës ju ndihmon të qetësoheni dhe të rivendosni rrahjet normale të zemrës tuaj. Përveç kësaj, ajo ndihmon për një gjumë të mirë. Shtoni 10 pika të tretësirës së sanezës në një gotë me ujë dhe pijeni atë me lehtësinë më të shpejtë, ose bëni një çaj saneze, konsumoni 2 gota në ditë pas ushqimit. Ju gjithashtu mund të merrni shtesa të tjera të sanezës për disa javë, si një masë parandaluese. Konsultohuni me një mjek për dozimin e duhur dhe mos e merrni këtë shtesë më shumë se disa javë. Shënim: kjo barishte nuk rekomandohet për gratë shtatzar. 8. Murrizi. Bima e murrizit është një tjetër barishte efektive për trajtimin e aritmisë së zemrës. Kjo ndihmon në rritjen e qarkullimit të gjakut dhe përmirëson kontraktimin e muskujve të zemrës, duke ndihmuar në qëndrueshmërinë e rrahjeve të zemrës. Bëni çaj nga murrizi. Mund të përdor një lule, gjethe, kërcel, pra bimën e grimcuar. Përzini 2 gota në ditë, pas ushqimit, 4 deri në 5 javë. Pastaj, pushoni një muaj minimalisht para se të rifilloni përsëri këtë procedurë. Ju mund ta merrni këtë barishte edhe në formën e suplementit. Doza e përgjithshme është nga 160 deri në 900 mg në ditë dhe merret për 3 deri në 24 javë. Konsultohuni më parë me mjekun tuaj para se ta merrni këtë shtojcë, pasi mund të ndërveproj me barra të caktuara. Plus, kjo barishte mund të mos jetë e përshtatshme për gratë shtatzana. 9. Nenexhiku. Nenexhiku është gjithashtu një barishte mrekullueshme që duhet përdorur për aritmin e zemrës. Ajo ka një efekt tonik në zemrën tuaj dhe në sistemin e qarkullimit të gjakut. Për më tepër, ajo punon si një lehtësues i organizmit dhe ndihmon në zvogëlimin e ankthit. Gjithashtu mund të ndihmojë në normalizimin e një tiroide tepër aktive. Shtoni një lugë çaj nenexhiku të thatë në një gotë me ujë të nxehtë. Mbulojeni atë dhe lërini të pushojë për 5 deri në 10 minuta. Pini një gotë me këtë çaj sa herë që të ndjeni aritmi. Gjithashtu, përfshini nenexhiku në gatime ose merrni një shtojse pasi të keni konsultuar më parë me mjekun tuaj. 10.
manovra valsalva. Kjo teknike lashtë mund të ndimojë në rivendosje në një rrahje të shpejtë të zemrës, në rrahje normale. Ajo shkakton ndërhyrje fizike që nxisi nervin e dhjetën, nervin vagus. Kjo nga ana tjetër çon nga dalsimin e shkallës së zemrës. Manovra valsalva e ka marrë emrin nga autonomisti Antonio Maria Valsalva. Si ta bëni manovrën valsalva për të parandaluar aritmin? Së pari, kapni hundën, mbyllni gojen dhe pastaj përpiquni të merrni frymën shumë me forcë. Kjo do të përshpejtojë rrahjet e zemrës dhe pastaj ngadalëson rrahjet. Shënim, nëse keni sëmundje të zemrës, mos e përdorni këtë metodë. Ja disa këshilla të tjera si të menaxhoni aritmin. Konsumoni më shumë perime të gjelbërta dhe fruta të freskëta. Mundohuni të identifikoni shkaktarët e aritmisë së suaj dhe përpiquni të shmangni ato. Kufizoni ose ndaloni pijet alkolike. Shmangni ushqimet që përmbajnë kafeinë si kafja, çokoladë dhe pijet e gazuara. Mos pini duhan dhe mos përdorni produktet e duhanit. Mbani në kontrol vlerat e tensionit të gjakut dhe kolesterolit. Pini një sasi të mjaftueshme të ujit, pas dehidratimit mund të çojë në aritmi. Bëni të paktën 20 minuta stërvitje aerobike, 3 ose 4 herë në javë. Ecja, vrapimi dhe sportet e tjera janë gjithashtu një zgjedhje e shkëlqyer për këtë rast. Mbani nivelin e stresit sa më të ulët, me ndihmën e meditimit, jogas dhe teknikave të tjera të relaksimit. Flini të paktën 6 deri në 7 orë gjumë dhe më e mira do të ishte të bëni 8 orë gjumë çdo natë. Gjithmonë konsultohuni me mjekun tuaj përpara se të përshtatni mjekimet tradicionale ose të merrni ndonjë suplement të ri. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informon dhe miqtë e tu